Më pak se 30% e pronave të komunitetit musliman janë kthyer apo kompensuar ndër vite, ndërsa nga ndryshimet e bëra në ligjin për trajtimin e pronave dhe përfundimin e proceseve kalimtare të pronësisë, preken edhe rreth 160 aplikime të tjera, të cilat sipas përfaqësuesit ligjor të KMSH-s, Arjan Muça, rrezikojnë që të dalin me vlerë negative apo të konsiderohen të ezauruara. Jemi në kushtet e një shpërblimi jo të drejtë. Për arsye sepse gjykata kushtetuese në vendimin e saj numër 1 të 2017-s, kur shfuqizoi atë periudhë pikën 35.6 të ligjit 133/2015, në thelb të shpjegimeve të tyre ose të mënyrës se si ato e kanë interpretuar, çështjen qëndron në faktin që nuk mund të zbritet vlera e pronës së kthyer, vendimit që në total ka një pronë të kthyer dhe kompensim. Por shteti është detyruar që për pjesën e kompensuar të bëj vlerësimin dhe të bëj edhe ekzekutimin e këtij vendimi. Për arsye sepse në këtë rast, nëse pranohet kjo lloj formule, ndodh një pjesë më të madhe të rasteve vendimet të jenë negative dhe që në këtë rast legjislacioni i konsideron se kur janë 0 lekë dhe qysh i kompensuar. Në intervistën dhënë për emisionin Box to Box, Muça tha se përveç formulës së vlerësimit të dosjeve, komuniteti musliman i Shqipërisë ka kundërshtuar dhe një nen të ligjit të miratuar në 2022, në të cilën përcaktohet se indeksimi i faturës së kompensimit do të bëhet deri në momentin e publikimit të vlerës së kompensimit dhe jo deri në momentin që bëhet ekzekutimi i saj, sikundër është rekomanduar edhe nga gjykata e Strasburgut. Kujtojmë që në datën 13 dhjetor kushtetuesia pritet që të dalë me një vendim mbi padinë depozituar nga KMSH. Përfaqësuesi ligjor tha se pritshmëritë janë pozitive për shkak se është pranuar një ndër kërkesat e bëra që ka të bëjë me pezullimin e procesit. Por megjithatë, thot Muça, nëse gjykata shprehet kundër, do të shihet mundësia për ta dërguar çështjen deri në gjykatën e Strasburgut. Ne do ta shohim rast pas rasti këtë pjesë. Pra rast pas rasti do shohim nëse gjykata kushtetuese vendos me rrëzimin e kërkesës në rast pas rasti për çështje specifike dhe mund të drejtohemi gjykatës së Strasburgut. Sa kaq, Agjencia e Trajtimit të Pronave përmes një deklarate për mediat pas vendimit të kushtetueses reagoi duke vënë në dukje se është pezulluar procesi i shqyrtimit për 7000 dosjet e patrajtuara, ndërsa rrezikohet dhe djegja e fondit alokuar për këtë vit. Pezullimi aktual i ligjit do të rezultojë në vonesa dhe shtyrje të zgjidhjes përfundimtare të procesit të kompensimit. Kjo ndikon jo vetëm pronarët, por gjithashtu shoqërinë shqiptare në tërsi. Fondi i kompensimit për vitin 2023, i cili do të përdorej për kompensimin financiar, tani do të pësoj djegje në vlerën e rreth 2.3 miliard lekëve, thuhej në deklaratë.